ne një kohë të gjatë në rrethona tepër të vështira, jeta e vdekje u vum në shërbim të lirisë e të shtetëndërtimit, të cilat i arritëm në bashkëveprim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me të Bashkimit Evropian, me NATO, me OKB-n dhe të gjithë së bashku ishim dhe jemi ndërmarrje për bashkët çlirimtare dhe shtetë formuese. Ndërsa, ndërmarrje për bashkët kriminale janë jo vetëm serbë në Serbi, ishte dhe është këmbë krye vetëm koka e saj në Beograd dhe të mështetësit e politikave të Beogradit.